Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Allahun e madhruar, i cili na mundsoi që t'jemi prapë së bashku. Përshëndetje dhe bekimet tona qofshin mbi zotrion tonë Muhammedin a.s., mbi familjen, mbi shokët dhe mbi gjithë ata të cilët e kanë pasuar dhe pasojnë në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Përshëndetje për ju vëllezër dhe motra. Po takohemi sërish me ligjëratat të cilat i kemi përgatitur për këtë muaj të shenjtë Ramazanit. Kemi folur për shijimin e ëmbëlsisë së imanit apo të besimit. Kemi folur për shijimin e adhurimit të agjerimit dhe temat të tjera të cilat i kemi shtjelluar. Sot me lejen e Zotit do të flasim për njërin prej adhurimeve më të rëndësishme, që është adhurimi i zemrës, që ka të bëjmë me sinqeritetin në punët dhe në veprat tona. A kemi pyetur ndonjëherë veten tonë sa jemi të sinqert në atë që e flasim, sa jemi të sinqert në atë që veprojmë dhe punojmë? Dhe kështu nëse neve e kemi pyetur veten tonë, padyshim që do të marrim dikush me ndoshta përgjigje pozitive, dikush do të merr përgjigje negative. Mirë po, ajo që është më e rëndësishme që përmes këtij takimit të sotshëm është që neve të mundohemi ta ngjallim këtë adhurim ndaj Zotit Madhreshëm, të ngjallim këtë adhurim sepse është kulminacioni i gjitha adhurimeve apo ibadeteve që neve bëjmë dhe është kusht për me na u pranu neve adhurime tjera, çështja e sinqeritetit. Pejgamberi a.s. na ka thonë që me të vërtetë çdo punë shpërblehet sipas njëjtit qëllimit që neve e kemi. Nëse kemi qëllimin e mirë, padyshim që Zoti i Madhreshëm do të na shpërblej në jetën e kësaj bote si dhe në botën tjetër. Mirë po, nëse kemi njëjtin apo qëllimin jo të mirë, padyshim që edhe për këtë do ndëshkohemi në botën tjetër. Ka mundësi që gjatë jetës kësaj bote tjerët mos me na vlerësu, mos me na dhanë hakun që neve e meritojmë. Mirë po, Allah i Madhreshëm neve asnjëherë nuk na humb mundin që neve bëjmë. Sepse Zoti i Madhreshëm na shpërblen nëse ne e bëjmë një punë të mirë, një vepër të mirë, prej ne deri në 10 shpërblime dhe kështu do të vazhdojë shpërblimi edhe më tepër. Dhe kështu që nëse ne e bëjmë për hir të Zotit një punë, duhet ta bëjmë dhe mos të kemi dert për çështjen e njerëzve, a e din ata apo nuk e din, a e vlerësojnë ata apo nuk e vlerësojnë. Ka mundësi që një punëtori, ai shefi vet ose drejtori mos me ja konsiderua ose mos me ja vlerësu punën e tij që e bën. Mirë po, sinqeriteti është që neve çdo punë që e bëjmë me bë për hir të Zotit Madhreshëm. Nëse ne arrijm këtë çështje, padyshim që shpërblimin do ta kemi tek Zoti i Madhreshëm. A e dim dhe e kemi pyet vetën ndonjëherë se çfarë shbëhet me neve nëse ne jemi të sinqert. Në rand të parë do të jemi të mirë tek Zoti i Madhreshëm, do të na vlerësoj dhe do të na agradoj Zoti i Madhreshëm, po njëkohësisht do të jemi të mirë edhe me njerëzit në përgjithësi, sepse do të na fitohet epiteti i sinqert, besnik apo i devotshëm. Prandaj kështu ka qenë pejgamberi alayhis salatu wassalam, që edhe para se të bëhej pejgamberi Allahut, para se Zoti ta dalloj me pejgamberllokun,
Pejgamberi alayhis salam është njoftë me gjitha cilësitë e larta që ai ka pasur në mesin e tyre dhe me sinqeritetin. Nëse neve jemi të sinqert, padyshim se do të jemi nga ata të cilët Zoti i Madhreshëm do të na gradoj në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër. Më të shumti Zoti i Madhreshëm do të na gradoj në 3 çështje. E para prej tyre është që puna jonë do të shpërblehet më shumë se sa e dikujt tjetër. Prandaj ka mundësi që puna me qenë njëjtë, sikur e jonja, sikur edhe dikujt tjetër, mirë po puna jonë më shpërblyet te Zoti i Madhreshëm më shumë se sa puna e një njeriu tjetër që ai e bën. Prandaj ka thënë Abdullah ibn Mubareku, sa punë të vogla Zoti i Madhreshëm i ngrit dhe i vlerëson shumë lart me njetin dhe qëllimin që e ka njeriu. Ndërsa sa punë të mëdha janë ato të cilat zvoglohen për shkak se ato nuk bëhen për hir të Zotit të Madhreshëm. Me këtë ka dashur të thonë që sado që neve bëjmë një punë të vogël, nëse është njeti i mirë, është sinqeriteti në atë punë dhe atë vepër që e bëjmë, ajo sado e vogël që tjetë do të shpërblehet dhe do të gradohet te Zoti i Madhreshëm. Mirë po ka dikush që kryen ndonjë punë të madhe, mirë po njetin apo sinqeritetin nuk e ka në atë vepër të cilën ai e ka bë, padyshim që kjo nuk do të vlerësohet te Zoti i Madhreshëm, do të paksohet. Sahabët, shokët e pejgamberit alayhis salam, kanë qenë ata që e kanë pas parasysh këtë çështjen e sinqeritetit, sepse janë dalë nga shkolla e të dërguarit ton, profetit ton Muhamedit alayhis salam, dhe kështu që në çdo punë të cilën e kanë bërë janë munduar që ta bëjnë me sinqeritetin e plotë. Prandaj pejgamberi alayhis salatu wassalam, për me vlerësu shokët e tij, na ka thonë që mos i shoni shokët e mi, sepse ata kanë qenë të sinqert, sepse nëse ju do të shpenzonit një kodër apo kodrën e Uhudit me ari, nuk do ta arrini shpërblimin që ata e kanë apo gradën e tyre. Ata nëse diçka të pakt kanë dhënë, ka qenë më vlefshme të Zotit se sa dikush që jep ndoshta sadak e jep vlerën e arit sa kodra e Uhudit, që ka qenë njëra prej kodrave më të mëdha në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Tregohet që Ebu Bekri radiallahu anhu ka thonë njëri prej shokëve të tij, Ebu Bekri nuk na ka kalu neve në çështjen e adhurimit me namaz të shumt ose me agjerim të shumt, qysh ka fal ai namaz edhe ne kemi fal, qysh ka agjeru ai edhe neve kemi agjeru, mirë po ajo që na ka kalu Ebu Bekri neve është ajo që e ka pas në zemrën dhe në shpirtin e tij. Prandaj pejgamberi alayhis salam ne ka vlerësuar shumë lart çështjen e imanit, besimit të Ebu Bekrit, po njëkohësisht edhe të shokëve të tij. Ibn Qayyimi radiallahu anhu ka thonë, nëse dikush e vepron një mëkat të madh, por ai marrohet apo turprohet me atë mëkat që ai ka bë, ka mundësi që ai mëkat me qenë edhe nëse ka qenë i madh, mos zvoglu te Zoti i Madhreshëm. Ka bë gabimin, ka bë gjunahin, mirë po e ka kuptuar ndaj kujt po e bën këtë gabim. E ka kuptuar që këtë gabim po e bën ndaj krijuesit, ndaj Zotit Madhreshëm, dhe ka mundësi që ky mos zvoglu. Mirë po thot dikush tjetër, e bën ndonjë gabim të vogël, mirë po ai do të jetë shumë i madh te Zoti i Madhreshëm, sepse ai as pak nuk turprohet me atë gabim apo mëkat që ai e bën. Prandaj Zoti i Madhreshëm është ai i cili nëse dikush bjen në gjuna, e ka lënë më të lehtë prej të tjerëve. Çështja e dytë që Zoti i shef të sinqertit apo e ka një tretman të veçantë është që ata nëse e bëjnë një gabim, ata më lehtë largohen prej atij gabimi dhe atij gjunahi që ata e bëjnë. Prandaj Zoti i Madhreshëm tregohet që pejgamberët e tij, nëse ata kanë bërë ndonjë gabim, Zoti ja u ka fal. Tregohet për Musa'in alayhis salam që kur ka qenë në Egjipt, kur e ka pa që është bërë një padrejtësi e madhe, njërit prej njerëzve që nuk kanë pas një status të lartë në mesin e shoqërisë, ka qenë i varfër, kur e ka pa që po i bëhet dëm atina, i është afruar afër dhe me një trame e ka mbyt.
dhe ka bo këtë gabim, mandej e ka kapur mjekre edhe vllahun e tij Harunin, mirë po duke pa madhështinë e punëve të tij të mëdha që i ka bërë dhe dashurisë të madhe që i ka pas ndaj krijuesit, ndaj Zotit Madhreshëm, Zoti Madhreshëm e ka afruar afër vetes dhe i ka folë drejt për së drejti Musait alayhis salatu wassalam. Çështja tjetër që kemi një tretman që kanë të sinqertë të Zotit Madhreshëm është që lumturinë do ta shijojnë kënaqësinë dhe lumturinë do ta shijojnë këtë botë ende pa shkuar në botën tjetër. Ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam, ai i cili është i preokupuar me çështjet e ahiretit të botës tjetër, thot ai do ta shijojë kënaqësinë edhe në këtë botë dhe dynjaja do të shkojë nga pas. Ndërsa ai i cili është i preokupuar vetëm me çështjen e kësaj bote, duke harruar çështjen e ahiretit dhe të botës tjetër, ai do të mundohet që të vrapojë ndaj dynjas apo kësaj bote dhe nuk do të marrë më shumë përveç se atë që Zoti i Madhreshëm i ka caktuar për të. Prandaj besimtarët e parë apo të sinqertit janë ata të cilët nuk e përzin askënd në adhurim përveç Zotit Madhreshëm, dhe nëse ata e bëjnë një punë të mirë, e bëjnë vetëm për Zotin e Madhreshëm dhe nuk kanë dëshirë që ta shohin të tjerët. Ka pas prej atyre që kanë qenë të sinqert me Zotin e Madhreshëm, njëri prej shokëve të pejgamberit alayhis salam ka qajt njëherë shumë nga frikë respektin ndaj Zotit Madhreshëm, dhe ka dashur që këtë me pas vetëm me kjo çështje me qenë vetëm mes tij dhe Zotit Madhreshëm, dhe rastisht e ka pa dikush që ai po çon. Dhe kur e kam pa, që mos po i përzihet njëta apo sinqeriteti, kur e kam vetë pse po çon, ka thonë që kam një flam, kam një smundje dhe po më rrjedhin lot për shkak të smundjes që unë e kam. Do të thonë, kanë dashur që këtë punë të cilën e ka bërë për hir të Zotit, mos me shoqëru askën tjetër dhe mos me pa askush. Tregohet për Bilalin, që ka qenë muezin e pejgamberit alayhis salatu wassalam, ka thonë pejgamberi alayhis salam për të: o Bilal, thotë unë ti kam dëgju nallët apo këmbët tua në xhenet. A bën me na tregu se çfarë ke boti që ke arrit këtë shpërblim të Zotit Madhreshëm. Bilali thotë vallahi, thotë këtë punë që e kam bërë vetëm për hir të Zotit, thotë nuk kam dashur me ditë askush se çfarë po bëj, është shumë më rëndësi që ne vëllezër dhe motra me pas ndonjë punë sekrete, ndonjë çështje sekrete që e dinë vetëm Zoti edhe ne, që mos me ditë të tjerët sepse ka mundësi me hub shpërblimin. Bilali thotë ka qenë kjo vetëm mes meje dhe Zotit, prandaj thotë çdo herë pasi që kam marr abdes dhe kam fal namazin, thotë pasi që kam marr abdes i kam fal 2 recate namaz për hir të Zotit, çështje namaz vullnetar përveç atyre obligimeve që i kam bë. Thotë ndoshta kjo është ajo shkaktare që Zoti i Madhreshëm unë ka shpërblyer dhe mi ke ndëgju nallët në xhenet. Ka pas prej besimtarëve të atij që kanë bërë punë shumë për hir të Zotit Madhreshëm edhe në çështjen e ndihmesës ndaj të tjerëve. Ndoshta me neve që kur të bëjmë ndonjë punë kem qef me ditë pak edhe të tjerë, ndoshta edhe më krenu para të tjerëve, por tregohet një rast në Medinë që njëri prej besimtarëve ju kanë ndihmu shumë të varfërve dhe nuk i kanë ditë se kush ja u ka sjell ato, vetëm e ka marrë millin apo vajin apo çështje ushqimore, gjëra ushqimore dhe ja u ka sjell te dera dhe mbrëmje nuk e ka ditë se kush i ka sjell. Vetëm në momentin kur ai ka ndru jetë dhe ka shku në botën tjetër, thot ai i cili e ka marrë me pastru kufomën e tij, ka pas shenjat në shpinën e tij prej bartjes të këtij malli që u ka çuar të varfërve, dhe vetëm atëherë kur ka vdek ai e ka ndih mungesën e ushqimit dhe atyre gjërave ushqimore që ai ja u ka sjell tek shtëpia e tyre. Prandaj kështu kanë qenë besimtarët, të cilët ibadetet, adhurimet dhe çdo punë të mirë që e kanë bë vetëm për hir të Zotit, me sinqeritet të plotë, dhe kështu që ata e kanë marrë shpërblimin. Tregohet një rast, një person kish pas punu në një firmë, një kompani ndërtimesh, ka ndërtu shtëpia dhe masi që është shtyr në mosh, masi që e ka plotësu, domethënë moshën e pensionit, ka dashur këtë që me lëshu punën
edhe mu marë ma shumë me çështjen e familjes, me bashortën dhe fëmijët e tij. Dhe ka shku te shefi i kompanisë dhe i ka thonë që unë po du me lëshu punën, kam punu deri tash, mirë po ma nuk muna me vazhdu me punën dhe angazhimin tim në këtë kompani. Mirë po drejtuesi i kompanisë e ka kuptu që ky ka qenë një person shumë i sinqert. Punën të cilën e ka kry me ndershmëri dhe e ka lutë që ai të vazhdoj ende që të punoj. Mirë po thot, unë nuk kam mundësi që të punoj ma tepër dhe kam vendos që të largohem nga kompania. Pronari i kompanisë thot, e kam vetëm një kërkesë prej teje dhe duhesh patjetër që ta realizosh këtë kërkesë time. Thot, çfarë kërkesë e ki? Thot, e dim që ke ndërtu shumë shtëpia dhe e ke bo punën shumë mirë. Thot, du që vetëm edhe një shtëpi të fundit që ta ndërtosh, edhe mandej liroju prej obligimeve që i ke pas në kompaninë tonë. Dhe kur e sheh atë vendosmërinë e pronarit kompanisë, pranon që ta ndërtoj edhe shtëpi dhe tjetë shtëpia e fundit që ai do ta ndërtoj. Ja cakton lokacionin, ja çon punëtorët e tjerë, e merr mallin dhe çdo sent tjetër dhe fillon me ndërtu shtëpinë. Dhe nalet këtë, thot, unë e kom marru ku me ditë sa shtëpi janë këtë kompani, thot, kjo është e fundit, jam të dalë penzion, thot, ma herët kom punu mirë, tash këtë shtëpi po e ndërtoj, e ka ndërtu shumë shpejt edhe nuk e ka kry punën qysh dohet me sinqeritet qysh e ka pas ma herët. Dhe muret i ndërton shumë shpejt, kulmin e ndërton shumë shpejt, dhe më thonë, nuk e krym punën qysh dohet. Fond, masi që e përfundon krejt e merë qelsin edhe dën me jadhon pronarit kompanisë. Thot, merë qelsin, thot, e kom baru punën dhe kom ndërtu shtëpin, mirë po pronari i kompanisë po i thot, këtë shtëpi të cilën e ke ndërtu, thot, po dojmë ne si drejtues të kompanisë me ta dhënë dhurat, përderisa një kohë të gjatë ke punu tek ne, thot, po dojmë me ta dhënë dhurat këtë shtëpi. Atëherë, kur e kupton kjo që kjo shtëpi është për të, është nalë dhe ka thonë se asë sikur ta kisha punu, sikur se shtëpi tjera që i kam ndërtu, mirë po atje e kom pas sinqeritetin e plot dhe kom marrë shpërblimin për të, ndërsa këtu nuk e kom pas sinqeritetin sa duhet dhe apo shef se si u shpërbleva. Prandaj shpërblimi për sinqeritetin është edhe në jetën e kësaj bote, po njëkohësisht edhe në botën tjetër, dhe neve duhet ta lutim Zotin e Madhreshëm që të na furnizoj me sinqeritet në fjalët tona, sepse nëse fjalët tona janë të sinqerta dhe burojnë nga zemra jonë, padyshim që do të dëpërtojnë edhe tek të tjerët, edhe veprat tona më mundu që maksimalisht mi bo për hir të Zotit dhe me qenë të sinqert në to dhe padyshim që këto pranohen tek Allahu i Madhreshëm. Kjo është ajo që ka deshtë me thonë, inshallah Zoti na bën të sinqert dhe na takon me të sinqertit në jetën e kësaj bote, po njëkohësisht na takon edhe në botën tjetër me ata të cilët e kanë dhënë provimin e tyre në këtë botë dhe janë duke i shijuar të mirat e Zotit në botën tjetër. Takohemi në takimin e ardhshëm, deri atëherë e lut Zotin e Madhreshëm që të jeni në mbrojtjen dhe kujdesin e Tij.